Një situatë sot. Sa po e bëre, e gjithë ajo që u kapëm bashkë. Ma thuaj me çfarë thash, ma thuaj me çfarë thash. Atë gjën po bëjë. Ore erdhe ti më hyre bëj si pyk për Jo, jo, unë po flisja. Më erdhe më hyre si pyk për Unë isha aty. Unë isha aty dhe s'po merresha me ty, po diskutoja me divanin tjetër. Më thuaj se mund ta bëj këtë bisedë me Malin. Se më eskalon. Edhe fillojmë prapë me stinën, me krevatin, me gjërat që s'më intereson fare, se s'janë ato situatat e mia. Më eskalon. Më thuaj ku unë e mbrojta sot Mirin dhe ça thash shprehimisht, tekstualisht. Ça thash? Ku unë e mbrojta sot Mirin? Si, si bisedë. Për sa kohë thua që je avokat i Mirit? Jo, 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 avokat i Mirit. Nuk besoj fare më. Unë gocë një e fresk. Ta them nga e mira, nuk ta them nga e keqja. Nuk më intereson, po nuk më jo, nuk më intereson mua, të më thuash ti se çfarë mendon ti se perceptohet jashtë. Ti më thuaj mua konkretisht ku është shpreha këtë. Thjesht më thuaj. Je i vetmi person që po e mbron për momentin. Ça thash? Ça thash? Lornën se i mban më mirë se. Lornën? I mban më mirë. Më intereson mendimi jot. Po e dëgjon dhe i mban mend më mirë se. Më intereson mendimi jot për momentin. Më intereson mendimi jot, do ma thuash? Se the shprehimisht aty Lorna nuk e tha. Unë me Lornën.